Urologjia dhe andrologjia është dhe specializimi në cilin kam zgjedhur, kështu që s'mund të mos them që janë argumente shumë interesante, janë tematika që prekin kudo, janë tematika dhe janë shqetësime dhe probleme që prekin si meshkujt, po ashtu dhe femrat në faza të ndryshme të jetës. Kur flasim mbi urologjin, flasim me gjitha problemet, shqetësimet e aparatit urinar, duke filluar nga veshka, duke filluar nga ureterit, duke filluar nga fshikza urinës, ndërsa kur flasim për andrologjin, flasim për gjitha shqetësimet e aparatit gjenital mashkullor. Atëherë problemet më të zakonshme tek burrat dhe gratë për cilët drejtohen një urologu ose andrologu janë tek femrat, janë problemet të gurëve në veshka ose problemet të inkontinencës urinare, domethënë humbja urinës në mënyrë të pavullnetshme, prolakse, nganjëherë ndodh që organet gjenitale femërore bashkë me fshikëzën e urinës bien poshtë, ose infeksionet e vazhdueshme të fshikëzës urinare që quhen qistite. Këto janë arsyet më të zakonshme për cilat një femër i drejtohet urologut. Ndërsa përgjithsisht meshkujt i drejtohen urologut për probleme të veshkave, po ata, domethënë të probleme të gurëve në veshka, probleme të tumoreve të ndryshme që mund të jenë në veshka ose në fshikëzën e urinës, por në shumicën e rasteve shqetësimet për cilët i drejtohen urologut janë probleme të prostatës ose të organeve gjenitale mashkullore. Ka ende